Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Historia politike e Kosovës një fare pak politikan që vendosmërinë e tyre bartin nga ulësja opozitës në koltukun e pushtetit. Zakonisht ta tapsojnë transformimin për gjatë këtij rrugtimi. Një pjesë për shkak se vendosmëria fillestare e tyre lidhet veç me marrjen e pushtetit, pjesa tjetër këtë transformim e kanë në funksion të mbajtjes të së tij, ndërsa të tretët këtë bëjnë thjesht për hir të transformimit. Por kryeministri Ramush Haradinaj nuk i ka lëkundur bindet fetjake, qofshin ato drejta apo të gabuara, në luftë dhe në paqe, në pozitë dhe opozitë, si individ dhe si shtetar. Ai ka planuar të përballet me të dy dimensionet, por jo t'i lakoj ato. Ka kundërshtuar procese pa u shqetësuar kush i përkra, ato dhe ka mbështetur procese pa qarë kokën kush i kundërshton. Ajo sonte me mua për të na dhënë një pamje më të qartë të pozicionimit të tij dhe se çfarë do të ndodhë në muajt e ardhshëm me Kosovën. Kryeministër Haradinaj, mirë se erdhe. Botan faleminderit, mirë mbrëma. E para, kryeministër, urime për projektin për pastrimin e Kosovës. Je kryeministri i parë që ke dalur në atë promën për të treguar se e don një Kosovë të pastër dhe nuk do të jetë ndryshe. Faleminderit, jam shumë i kënaqur me entuziazmin e fillimit ashtu. I kemi 3 muaj para vetes, do ta vazhdojmë deri me 15 dhjetor. Besoj shumë që gjithë e dim sa më rëndësi është ta kemi Kosovën tonë të pastër, ashtu si duhet me pas shtëpinë e pastër, duhet ta kemi Kosovën. Por me pasim do të nisim edhe këtë emision, por të një natyre pak më delikate. Të premten e javës së shkuar 12 persona përfshirë edhe ish oficer të lartë të UÇK-s dhe TMK-s ishin në një farë mënyre në akt akuzën e prokurorisë të Kosovës për keqpërdorim të pozitës dhe autoritetit zyrtar. Kjo akt akuzë u bë publike një muaj pas dorëheqjes së prokurorit special Eles Blakaj, pas siç thatë ai ose pas siç kishte thënë ai, kresnimeve gjatë kryerjes së detyrës. Zoti kryeministër, më thuaj pas largimit të Blakajt në drejtim të Amerikës, ju i patë dhënë atij një epitet. A qëndroni akoma pas fjalës tuaja se ish prokurori Eles Blakaj është i tillë? Çka nënkupton kjo? Më thuni sa për fillim. Tani janë dy situata. Një është largimi i prokurorit që kishte rastin, edhe një prokuror i larguar është një qytetar veç, për që nuk kam dhënë vlerësimin tim, që i qëndroj prafa, ndërsa një akt akuzë e zyrtare, unë nuk komentoj në vendimet e ligjit, qofshin prokurorisë, qofshin gjykatës, mund t'i kem pikpamjet e mia, po si kryeminist respektoj shtetin ligjor, e kom respektuar të në instancat. Ajo që më ka dhimbë në kohën e reagimeve të mia, ka pas bëj me faktin se ajo akt akuzë ka mujt direkt mu dorëzu në gjykatë, që atëherë mos më bëhet temë e diskutimit publik as politik, po më mbet veç ligj. Do të ishte shumë më mirë për Kosovën, për gjyqësorin, për UÇK-n, për veteran, për gjithë. Fakti se ajo nuk është dorëzuar në gjykatë, po dorëzuar në publik, në media është bërë poter, nuk i ka ndihmu ligjit, nuk i ka ndihmu pastrimit listave, edhe nuk besoj që është në një kontribut, s'po din që në drejtim, po nuk është në një kontribut. Mirë, ju keni përgjegj secilës akt akuzë që ju ka ardhur, por të kthehemi tek akt akuzat premtës. Mendoni se kjo akt akuzë është produkti drejt për drejt i punës së ish prokurorit Blakaj? Nuk e di përbeshe. Të thëmë kështu nuk kam hyrë në përmbajtje të akt akuzës, i kom pa emrat media, ajo që du me thënë është edhe që do të thëmë të jetën që jem kënar që kam qenë UÇK, rënoft UÇK-ja për jetë e motë, poshtë ata që dojnë mi poshtnu në qëfar do mënyre, kanë me dështu zda erë. Në një listë të veteranëve që dyshohet janë të rem të publikuar në media, ka edhe emrat njohur që nuk kanë hezituar ta dëshmojnë prezencën e tyre në luftë përmes fotografive.
SB prania e emrave të tillë peshin dhe a dëmton besueshmërinë e organit të akuzës në këtë rast, zoti kryeminist? Është pa drejt me ju ndalë pensionet ose me ju ndalë shumën financiare, kujdo qoftë, derisa nuk e vendos një gjykat. Po nuk është akt akuza vendim gjyqësor. Akt akuza është një propozim ligjor për të marrë vendim. Pra, unë kam pas akt akuzë, me te kam shku në Hagë, ka qenë propozim ligjor, në fund gjykata e ka vlerësu qëndrueshme ose të pa qëndrueshme. Unë mendoj që është tepru në një farë ideje që me një herë me i sankcionue, ata apostrofu, nuk e di kush është i vërtet, kush jo, një shumë vërtet që i pash emrat e tyre, reagimet e tyre, më vjen keq që është, t'ju them drejtën. Mendoj që është tepër e panevojshme për Kosovën, jo e ndershme për pjesëtarët e luftës për liri, për familjet e tyre, jo e ndershme për sakrificën e tyre, edhe mendoj që është një gabim shoqëror, pa duhet ne jemi keq si Kosovë kur e etiketon, kur ofendon një luftëtar lirie. Nuk di që ka krim më të madh se sa popullit me të ofendue, pra me poshtnu ashtu me etiketime të tilla një luftëtar lirie që ka kalu gjithë ato që ka mujt me i kalu një luftëtar. Pra është shumë e pa drejt. Në studion time, në atë studion... Pa drejt me hy veteranaj që shosht, po është e pa drejt me ja nëzhi jetën atyne që kanë qenë mund vje shumë keq, nina shumë keq kur i shoh këto. Mirë, zoti kryeminist, ju në studion time atje keni thënë gjatë një interviste për luftën që i madhe i vogël ka luftuar në Dugaxhin. Gjatë atyre shikimit të emrave, a ju ka rezultuar dikush që është i tepërt, edhe pse e thatë më herët, ose që nuk është antar i UÇK-s? Në rresht ka pas rast, kem pas shumë pak luftarë. Ka pas rast ma shumë, në rresht. Por pjesëmarrje në luftë, me luftu, pe i shpis, me dalë në vitë Ferrandit, unë më imi thonë që në bi 5-60.000 në Dugaxhin. Edhe këta, nëse dikush në besan të shkonet pytë, kush do që konë on media, shi që s'ka kush që jendronë këte, ka qenë të na, edhe për shkak që kem qenë afer kufirit, por edhe për shkak që une e kom leju se cilin me u armatos me luftu, unë se kom izolu, dikon me onë të skidejt në armë. Gjithë populli është armatos, gjithë kanë luftu, kjo është e vërteta jonë, tash unë s'mu e ndroj historinë për hatër, mi a kursy do pare Kosovës, na mu i mindru ligjin, mu i mindru shumën, shaja vef njëzhe, po unë s'mu e ndroj të vërtetën për hatër mi a kursy do pare Kosovës. Mirë, po dalim të tema e dytë, kryeminist, ju se pëlqeni idenë për korrigjim në kufeve me Serbinë, madje keni thënë se kufet janë vendosur në luftë dhe veç me luftë mund ndryshohen. A është lufta rruga e vetme për të ndodhur kjo gjë? As ka ndonjë modalitet, as një mënyrë tjetër për të ndryshuar kjo status quo? Tani, ne kem nevoj për një marrëveshje me Serbinë, ligjore, obligative, për njohje, po nuk mendojmë që deri te marrëveshja arrihet duke folë për territorin ose për kufit. Në pikërisht territori e kufit që kanë qenë subjekti i zhvillimit më hershme, kuptohet edhe represioni i regjimit Miloševićit edhe gjithë ato që kanë ndodhur shqiptarëve, unë besoj që sjellja në tavolinë në rrugën dhe zgjidhjes se çështjes mes Kosovës dhe Serbisë të njohjes e territorit dhe kufive është gabim, edhe është kthim prapa. Pra, na çon ka e kalumja, ka tragjedite, jo ka zgjidhja. Jam kundër kësaj, sepse nuk mendoj që Kosova, populli janë meriton tani edhe një herë me u përballë me të kalumën në emër të drejtës që e ka fituar një herë, pra të Kosovës e territorit që e kemë fituar. Atëherë, po ndalim të një qëndrim i Amerikës kryesisht që ka rrjedh nga Ukraina, në raport me një marrëveshje të mundshme mes Kosovës dhe Serbisë, ka lëvizur dhe tani një marrëveshje mes dy vendeve, po duket që ka një qasje tjetër. Cilat do të qoftë, ajo është një marrëveshje që do të diskutohet. Gjermania nga ana tjetër e kundërshton këtë gjë, dhe është decizive se nuk ka ndryshim në kufeve, po jo vetëm ajo. Si e komentoni njërin pozicion e si tjetri? Unë kam pas shashtin me dialogu me Departamentin e Shtetit Amerikan, me instanca tjera të Amerikës. Ato nuk e sugjerojnë një zgjidhje me territor ose me kufi,
Po ata kanë thënë se ne ju kemi lënë hapësirë udhëheqësve dy shtetet ta gjojnë një zgjidhje të implementueshme nga dyja vendet, të implementueshme, pra që mundesh me implementu, që nuk destabilizon këto dy vende, edhe që është e pranueshme për tjerëve për rreth, për fqive, për ma gjatë. Kjo i bjen që zgjidhja është nëse ka zgjidhje në herë pa prek në ekzistueshën, se kur prek në ekzistueshën është e pa implementueshme, destabilizon edhe prek të tjetë. Pra unë kështu e gjykoj edhe lexoj qëndrimin amerikan, e kuptoj edhe shqetësimin e Berlinit zyrtar që prekja në kufi është kthim tragjedit, edhe mendoj që nuk ja vlen, pra nuk ja vlen në emër të entuziazmit me gjetë një zgjidhje me eksperimentu me vetë vetën, me ato që neve që kemi arritë dhe që jemi dakordu, shpallja e pavarë, e Kosovë shteti pavarë, në këtë territor, në suverenitet, në këtë kushtetut, pra është e pa kuptim për ne me hapë për diskutim ato që kemi arritë. Mirë, atër përbëj një pyetje në vazhdim të kësaj logjike, me çka realisht lidhet kundërshtimet që ju keni për këtë ide, me pamundësinë që ajo të bëhet realitet, pra jo nuk besoni se ajo mund të ndodhë, ashtu si shpëthot edhe, që si shpëthot presidenti. Apo sepse ju besoni që Kosova duhet të mbetet me këta kufi, pa marrë parasysh çfarë mund të ndodhë, e çfarë jo në trezën e bisedime. Po ne do të shkojmë ka konsolidimi i brendshëm, pra përmbyllja e punëve që kanë betë hapur, si rasti me ushtrinë e vendit, pra do të avancojmë në ushtrinë e Kosovës, do t'i kryjmë punë tona të shtëpisë. Unë mendoj që për Serbinë është ma lehtë me njoftë Kosovën, nëse Kosova i ka kry punët e veta. Nëse udhëheqësit serb mund mi thonë popullit vetë që Kosova është punë e kryme, edhe s'kam betë mona rol për ne, për po sta njohim njëri tjetrin, ata dhe bojnë ma letë. Pra, unë nuk mendoj që po shkojmë ka zgjidhja, kur hapin temen e kufive, territorëve ose të popullsisë, po mendoj që jemi ma afër zgjidhjes kur vërtetojmë se në këtë të arritur, qëndrojmë, e konsolidojmë, nëse jeni gati, njihem reciprokisht, nëse jo, vazhdojmë proceset krahash, Serbia në drejtimin e vetë, në drejtimin tonë. Pra nuk shoh arsye që Kosova të hynë në hapje të asaj që e kam rri një herë. Pra është racionale këtë që e kemi mri, mos të havim për diskutim, ajo që kam betë pa, që në këtë rast është njohja reciproke, ta diskutojmë. Mirë, në Brukseli, posa që Gjermania ka pas një tezë të përbisedime në realisht në trezë, asociacioni plus. Asnjëherë nuk kanë treguar se çfarë do të thonë ky asociacioni plus. A ju kanë treguar se çfarë ne kuptojmë me asociacionin plus? Po, unë mendoj se retorika që është rreth ndarjes ose territorit ose korrigjime është një lloj presioni mbi Kosovën, si një etapë tjetër, Kosovës t'i kërkohet një asociacion plus, ose një asociacion me kompetenca ekzekutive ose kompetenca të shtuara. Edhe mendoj se edhe presidenti edhe udhëheqësit e Kosovës kur e përdorin të kundër retoriken për Preshevën, qëllimi pra është prapësimi i retorikës Beogradit, paktën kështu besoj unë. Edhe se nuk më e kuptu se ka një arsye tjetër pse ndohë ky debat taktik publik në vendin tonë, për ndryshe unë do të mbetem çdo herë në pozicionin e sotëm që territore kufi janë pa diskutueshme, ne kemi kryer këto punë natën, por kemi nevojë për një ujë reciproke. Ne jemi tregu shumë zemërgjanë si Kosovë për drejtat e komunitetit serb në Kosovë. Ahtisari plus ka ndodhur realisht se na kemi integruar krejt ahtisarin në kushtetutën tonë, dhe janë të drejtat të zgjeruara për serbët e Kosovës, edhe këto i kemi përfshi para njoftë pa ra dakord Këshillit i Sigurimit, që atëherë kur e kem diskutuar ahtisarin ka qenë ideja që Rusia dhe Kina me na njoftë në Këshillin e Sigurimit. Pra ne me qenë antar të KB-s, ne edhe pak të njohje, edhe pa antarësim në KB-s e kemi integruar këtë ahtisarin, pra kemi. Ne jemi të gatshëm çdo herë të kemi mirëkuptimin më të madhmojshëm për serbët e Kosovës, për vlerat e tyre, për gjuhën, për fenë, për të drejta tjera për jetë në Kosovë, por nuk jemi të gatshëm dhe nuk besoj që do të jemi ndonjëherë që duke ju dhënë serbëve të drejta caktuara ta pengojmë funksionimin e Kosovës, pra nuk do të ndodhë një defunksionalizim i shtetësisë Kosovës. Nuk e kemi këtë interes edhe s'kem pse me dakordu. Mirë, kryetari i Kuvendit dhe i PDK-s Kadri Veseli ndalë mendim të ngjajshëm me ju, pra që kufiri nuk guxon të preket asesi. Por ka zëra brenda PDK-s që nuk janë kaq të prerë në qëndrim. Sa është AK-ja unike kundër idesë për korrigjim kufiri?
Po ne mendojmë që është, i thashtë të njerë, papranueshme që të diskutohet ajo për që njerë kemë rada këtë. Shpallja pavarësisë, kufit, territori, kushtetuta. Këto nuk kemë që me i rihap me asken. Në ka njoftë Amerika në këta territor, në këtë territor, Gjermania e tjerë. Nuk na bën përshtypje ndonjë qëndrim aty këto. Le ta bëjë gjithkush përgjegjësinë për vete, por sa i përket në parti ne kemi diskutuar rreth kësaj teme, gjithë jemi të vetëdijshëm që është e pafalshme nëse hapim tavolinë territorin tonë dhe kufit tonë, janë pa negociueshëm. Edhe mendoj që ne duhet shkojmë ka konsolidimi i brendshëm si shtet, edhe të mos lejojmë që territori kufit tonë të jenë temë për diskutim me askënd. Mirë, a mund tjetë asociacioni me kompetenca ekzekutive të azëm kompromisi i madh që e çon në njojën e Kosovës nga Serbia? Si do të sillet qeveria e vendit në këtë rast? Unë mendoj që aja që mas shumë i vynë popujve tonë, të rast edhe Serbisë, Serbe edhe presidenti Vučić atje, po edhe Kosovës, presidenti tonë, qeverisë, opozitës, ndoshta është një marrëveshje paqe popujve tonë, një marrëveshje paqe mes dy popujve. Marrëdhëniet shqiptare serbe janë gjatë të dëndume, edhe kryesisht i ka përshkruar një tragjedi e madhe për shqiptarët. Përfshi për ishë përnguljeve Serbisë sot me toplicat e rënë e dejtë e lufta e mram, e 98, 99, dhe mendoj që një marrëveshje paqe do të ishte shumë ma profitabile edhe për Serbinë, realisht me Kosovën, me shqiptarët, që sa ndonjë negocimi, ndonjë drejte pjesme, ose ndonjë metri katror. Mendoj që është logjike e gabuar. Këto logjika kanë ekzistuar në kaluar, po ato i kanë sjellë tragjedinë. Ndalja tani edhe vendosja një marrëdhënie duhet jenë përmes një marrëveshje paqe. Unë jam në qeveri që në vetë, mu mos dasht me aprovu. Unë e kam përndirë që e kam po mos dasht me aprovu një skemë pensionale për femra që janë viktina dhunës seksuale gjatë luftës. Edhe mendohet që numri mund të jetë deri 20.000. Tani do ta kuptojnë në Serbi, edhe në BE, edhe në Washington, që për një marrëveshje e paqes është me kalu këtë dhimbje, është me falë realisht një dhimbje, nuk po thoj me harru. Edhe unë mendoj që produkti më i madh, arritura më e madhe në marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë, është paqja mes popujve, mes njerëzve, mes bindjeve, duhet arrihet ajo, njerë është në interesin tonë. Mirë, kryeministër, ky diskursi për korrigjim kufive e ka një referencë, se 5 shtetet bashkimit evropian nuk po na njohin. Serbia i ka hap 15 kapituj, megjithse i ka kthyer kriminalët e luftës në institucione. E ka hek kodin penal. Pastaj ka marrëdhënie me Rusinë, e ka shkel marrëveshjen e ashtu quajtur të Junckerit, ku ndalon marrëdhëniet me Rusinë dhe për shkak të sanksioneve. Ka nisër çështjesh që Serbia i ka shkel dhe i ka fituar 15 kapituj. Më thuaj, deri kur na mujmë me duru dhe mos të hapin edhe çështje dhe t'i japin fund kësaj historie. Çështja e kapitëve është shumë interesant. Hapja është një pjesë, mbyllja është një tjetër. Unë e di që edhe BE-ja dhe në përgjithësi vendet e perëndimit dëshirojnë me hek Serbinë prej Rusisë, mos edhe nga e kaluara. Edhe i kanë dhënë një mundësi, por mbyllja e këtë procesit të antarësimit të Serbisë në BE nuk do të ndodhë pa njohjen e Kosovës, dhe to e dinë edhe në Serbi. Pa ta e dinë që kohën mes hapjes dhe mbylljes është koha për zgjidhje. Tani e di që Serbia e ka luajtur rolin më të vështirë, unë e kam pa edhe në dialog tash me rastin e Avnisë, me delegacionin tonë, edhe realisht të tolerue. Unë nuk jam për me ndjek shembullin e njëjtë, që dhe Kosova me luajt një rol të vështirë me partner tonë. Kom pas disa thymje me zonin Mogherini, kom pas disa mos pajtime në disa stata, por mendoj që ne duhet t'i kryjmë punët e shtëpisë. Pra, nuk kem nevojë mu bë të zërshëm, sa ke nevojë me i kry punët e Kosovës, me konsolidu rendin dhe ligjin, me konsolidu qeverisjen e demokracinë, e mediat e lira, respektin e ndërsjellë, me konsolidu ekonominë, pa këto duhet i bëjmë. Po, të gjitha këto janë, po çka nëse nuk na njohin 5 shtetet e Bashkimit Evropian? Mendoj që është e pashmangshme njohja. Pra mendoj që jo, është lënë një periudhë kohore, ju ka lënë mundësisë që ndoshta një dialog i caktuar të sjellë këto njohjet. Dialogu edhe marrëveshja e vitit 2013 e ka pas një varione, korrekt. Tani dialogu e shini kam rrinë një gjendje tronë,
Edhe kërkush fort nuk man shpresë që dialogu i zonës Mogherini do t'i zgjidhë problemet mes Kosovës dhe Serbisë. Unë nuk besoj që ka shumë botë mo që besojnë që zonja Mogherini dhe ky dialog i zonës Mogherini do t'i zgjidhë problemet mes Kosovës dhe Serbisë. Unë mendoj që tash të gjithë e dinë që duhet t'ju lanë një grim kohë veneve vërtet të reflektojnë në këtë proces. Nëse ka energji të reja, është diçka tjetër, nëse kyqen aktet kryesor, Shtëpia e Bardhë, Berlini, Londra, atër po. Po në gjendjen e sotme nuk besoj që dialogu i hequr nga zonja Mogherini do të ndryshon, për shembull ajo s'ka mujt deri sot me zbatu marrëveshjen e energjisë. Ne ende jemi të bllokuar në zbatimin e marrëveshjes për energjinë në veri. Pra shihet që ky dialogu i Brukselit realisht e ka trajektorin minus, nuk e ka në plus mo. Po mirë, kur e ka trajektorin minus, kur është e pa efektshme edhe realisht edhe ajo që bën Bashkimi Evropian, atëherë çfarë do të bëjmë nesër? Me status quo nuk mund të jetojmë. Jo, na do të me i kry punë të shtëpisë. Për shkak një kohë gjatë kemi shpresuar që veç tavolina na vjen këtë rezultatet. Edhe veç vin për IBE-s, për Amerikës. Na do t'i kryjmë pak punë tona të shtëpisë. Për shembull, zbatimin e erës, prioritetet. Na do të me forcu rendin dhe ligji me mua livrazimin e vizave. Na do të punu për Interpol, me qenë këtë mobilizuar, pozit opozit. Ne do të bëjmë garë mes partive. Unë jam pushtet, s'jam pushtet. Shkoj unë vjet tjetri. Kanë shku plot para meje, kam ardhën, mu i vi prap, për shembull kam marrë 13 vjetë. Nuk po ham që është e veç tema e pushtetit, është tema të kryjmë disa punë shtëpisë që si kemë kryjë. Interpol është mirë u antarësu Kosova. Kush hup nëse Kosova antarësohet Interpol? Ju siguroj veç krimi transnacional dhe terrorizmi. Kush tjetër hup? As fqit nuk hupin. Ne do të kryjmë punën me ushtrinë tonë. Ne do të konsolidojmë vend, pa ekonomi e mirëfillt. Nëse i kryjmë këto punë, kalon një kohë, 5-6 muaj, 3-4 muaj, kur do që i vje vakti, ulem edhe herë me Beogradin, me Brukselin, a ka diçka të reja, ka në opcion, jo, ani mirë, po kthejmë edhe herë për i kryjmë punë të shtëpisë. Mirë, duke ju njoftur se jeni rrep dhe pragmatik shpesh herë, a nuk po më duket Ramush Haradinaj në këtë rast pak një politikan idealist në këto pika? Jo, se unë menej që kryjmja punëve të shtëpisë, po i marrë shembull, unë çdo herë kur më kanë pyet për dialog, më dikush më i kryj punë të shtëpisë. Dikush dash më marrë me energji në atë vakt, dikush dash më marrë me plot ligje, dikush dash më marrë me kërkesat komunat, kategorive tjera, me i kryj do punë të shtëpisë. Edhe detyra jam është me konsolidu Kosovën, unë e forcoj presidentin kur në tavolinë të i kryj punë të shtëpisë. Çdo punë të Kosovës që kryhet, pala Kosovarë është më e fortë. Presidenti më i fortë në tavolinë përballë, presidenti Serbisë edhe delegacioni ynë është më i fortë. Unë nuk e kam menduar kontributin tim me ndihmu Kosovën në tavolinë me Beogradin. Nuk mendoj që detyra jam e çaj. E ka presidenti le ta kryjnë ato. Unë e kam detyra të qeverisë për i kryjmë punë të shtëpisë. Por e i kam kryjë punë të shtëpisë edhe me respekt për serbët e Kosovës. Realisht jam sjell shumë korrekt me ta. Ju kemi mundsuar një partneritet, një qeverisje, një përgjigje plot kërkesa për jetë. Unë mendoj që serbët e Kosovës nuk kanë nevojë për Beogradin me mbrojt. Jam në shembull kryetarin e Graçanicës. Është një serb na nuk e dim fort çeli është. Për shembull po e zom, por as një pengesë ka në funksionim. Nuk po flas për Shterpër, për Batislavin. Atëherë pse kanë me pas problema ata në veri, ata mujnë me jetu shumë mirë. Po shumë e qartë është kjo, po nuk e kanë këtë dëshirë. Shihni pra, ne po i fitojmë do argumente të mbrëmshme se Kosova mund jeton në harmoni, në tolerancë, në diversitet. Këto po i bëj unë, kjo detyra jeme, këto po i kryjnë teren. Mirë, atëherë po kthehemi te një komenti i fundit për këtë temë. Si e komentoni pozicionimin e ri të presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili tash thotë se nuk mund të ketë korrigjim kufiri nëse ideja kundërshtohet nga fuqitë e mëdha. A prisni që edhe presidenti pas kësaj thotë që nëse fuqitë e mëdha nuk e bëjnë këtë, nuk do të ndodhë? Unë mendoj që është mirë të hekim këtë çështje për diskutimin, kufit, territorët, korrigjimi, nuk mendoj që o mirë në Ballkan. Edhe jam tepër interesuar që të heket kjo, e të fokusohem të punë të shtëpisë si Kosovë, edhe pashtu mendoj që edhe zoti Vučić e din që kur hapen kufit ato është zorë me i mbyllë. Do në bukur shumë ushtri me i mbyllë. Ka shqiptarë që mendojnë që kufini i Kosovës duhet me konë top liqë, jatë e molla ku që janë nishë. Nëse hapet dikun për çdo metra në Leshak, se ideja e sheve nuk është Imani, as Trepça, është Leshaku që janë rezervat e xhejes realisht. Edhe Kopaoniku janë ishim damarin e xhejes e ka deri në Leshak, në çat kodën. Çka kodë vjen Serbisë shumë. Që është
palidhje realisht, se sot zehen si më të shfrytzu as na Serbia për vete, Serbia i ka shit miniera të kinest, edhe tek ne ka marrë investitor. Pra shumë e palidhe me boksi i lëvizjesh, ku dje që miniera tona kam ju taku investitorëve. E përshëndes, për shembull në Feronikë investimin e investitorit Shqipërisë, po për shumë miniera tjera me siguri që do të jenë tuj që kanë me i. Ajo që unë e shoh shumë me rëndësi është që duhet me kalue në një marrëdhënie të ardhshme, vetëm në ato çka nuk është arrit. Për ato që ka kryi, s'kem se me diskutu. Serbia veti ka tërhek ushtrin, vetë tërhek me administrat, e ka pranu tampon zonën, e 25 kilometra në fillim të kufirit, Kosovë, Serbi dikur 5 kilometra, Brezhin, e ka pranu, e dim ku jemi qëtë, në gjykata ndërkombëtare, e ka vërtetu që jemi e shpall shtetë në bazë drejtës ndërkombëtare, tani, ajo që kam vetë është njohja, një duhet vetëm të sulmojmë njohjen, po jo me hap, ato që kem rri, s'ka logjik. Mirë, po ju më të një temë tjetër, e cila ndodhi qëtë hanën, në të vërtet të premtën e kaluar, ushtria mes ligjit dhe kushtetutës. Një çështje tjetër, pra që jeni në nivi me presidentin Thaçi, është pikërisht kjo temë, ligji për FSK-n. A keni njoftuar atë për veprimet që planifikoni të ndërmerrni në javët ose muajt që vinë? Tani, ne kem pas diskutimet shumëta me gjithë spektrin politik për ushtrinë e Kosovës, e dëshirueshme, ju dini o fol gjatë, ka qenë përmes ndryshimit neneve kushtetuse, po që kërkon edhe 2/3 e votës serbe në parlamentin e Kosovës. Ne kemi mëri me e krye atë që është obligimi yni si Kosovë, që ta vërtetojmë se jemi të gatshëm për një proces stil për ndryshim të neneve kushtetuse, për elaborim të komunitetit, për elaborim të partnerët tonë, deri edhe NATO, qeverit veçeveç, e gjithë tjerë. Mirë po, duke konstatu se vetë gjendja në dialog, vetë procesit e ndërsjela, vetë klima, do më nëse kishim votën për ekipën për negociim, me Serbinë e lemo të aspirojmë të marrim votën e listës sërbska për ushtrinë. Edhe që thonë drejtën, nuk ma kanë bërç këtë votë, se kur kem bo koalicion, jemi ra dakord që disa tema mos me përfshi si pjesë të tema afrikane. Ka qenë edhe zajednica që unë kom vazhdu me folë për ta, po ka qenë edhe kjo, edhe disa tema që kanë ekzistu të ndara. Tani ne, presidenti, është ndjeni të çdo etape të procesit. Mund mos e këtë pas të qartë që atë ditë po ndodhë, kjo edhe mundet që ju ka vjedhë, po ju siguroj që presidenti është ndjeni çdo, se ai ka punu shumë për ligjin për ushtrinë, është angazhu, e ka elaboru, tani ka ardhur versioni i dytë, jo ai versioni i parë me ndryshimin kushtetuese, kjo po prapë shqiqoni, kjo është kushtetuese, se ligjet janë bërë në bazë të kushtetutës, neni 126, parashe, pra forcën e sigurisë Kosovës, nuk ka kufizime në mandat, ne ja kemi dhënë mandatin, nuk e kemi ndryshuar emrin, dhe nikosisht kushtetuta jonë nuk flet për emrin e ministrisë. A është e FSK-s, a e kësaj, a asaj, dhe ne kemi shfrytzuar rastin me e dhënë me çujt pra Ministria e Mbrojtjes. Këtë çka kemi bërë, kushtetuesa është ligjore. Edhe nëse dikuj nuk i pëlqen, e ka zor me kundërshtu, që është vendim sovran i qeverisë një veni, përputhje me kushtetutën të cilën na ka pranu këtë qëto vende që na kanë njohë. Pra 100 vende që na kanë njohë me këtë kushtetutë, me drejtat kushtetuse për me nxjerrë ligje. Edhe ne ato ligje i kemi nxjerrë, edhe është në proces të rregull, pra unë e presh që dikun disha javë, mund tjetë një muj, 2. Ma morë edhe pyetjen, se desha me të bërë, para funit vitit në procedurë të rregull në parlament votohet, i ftoj për votë, që të gjithë. Pra, këtë Kryetari i Lidhjes Demokratike sot në konferencë për shtyp, e tha një gjë. Tha, ne mbështesim procedurat të cilat kanë të bëjnë me kushtetutën, por nëse ky ligj na vjen në kuvend, kryetari i Lidhjes Demokratike tha na do ta votojmë. Po qëndrojmë me u respektu, është racional, edhe ne mbështesim me partneritetin me NATO, jemi të interesuar për këtë partneritet, bojmë shumë punë që ta ruajmë këtë partneritet, megjithatë Kosova nuk mundet në pa kufi me prit, me mbet në status quo, edhe vetëm absorbuesi sigurisë. Duhet vjen një ditë dita që edhe Kosova të kontribuon për siguri. Edhe në Kosovë, në partneritet për paqe edhe ma gjanë. Qëllimi i Kosovës do të me qenë statusi kandidatit për BE, edhe kandidat për NATO. Ne kemi tani së shpejti Maqedoninë shpresojmë NATO,
atër kush ka mbet si brez ajror, kemi mbet ne, Kosova. Ne jemi kandidati arshëm për NATO. Edhe falenderoj kryeministri Mustafa, kryetarën edhe kësë për këtë qëndrim korrekt e parajmor. Shpresoj që edhe zoti Kurti, edhe zoti Ahmeti, po komunitetit, po dhe lista serbe, ani se nuk kem d'akordim para prak, ose nuk kem pas obligime në dërgjeda, ta votojnë se ushtria nuk është vetëm e shqiptarëve, ose gjithve që jetojnë në Kosovë. Mirë, një pyetje që është të bëj avokatin e djallit, çka nëse bërja ushtrisë me ligj ndalet sërish nga institimi ndërkombëtar për ta bërë atë me kushtetut, a ka kryeministri plan rezervë për të? Ja, nuk mendoj që kanë drejt ndërkombëtarët me shti duart në këtë temë. Kjo është e karakterit krejtësisht legislativ, edhe është përputhje me kushtetet e vendit. Nëse do ta bëjshin këtë, do të ishte një procedant i rrezikshëm, i keq nga ana e bashkisë ndërkombëtare. Edhe do të ishte diçka më e papranueshme e mujshme. Për bindjen time, bashkia ndërkombëtare është krijuese e kësaj gjendje. Ata na kanë ndihmuar me kriju FSK-n ku jemi sot. FSK e kam rri në nivel të aftësimit vetë që është i lavdrueshëm, pra e lavdrojnë gjithë mekanizmat ndërkombëtar, plani për tranzicion ekziston, legjislacioni ekziston, pra ajo që ka mbet prej bashkisë ndërkombëtare është me u kujdes, me monitoru këtë tranzicionin nga FSK në ushtri, edhe me respektu dhe me përkrah, po nuk ka logjik dikush me ndërhy tani në këtë vendim një qeverie sovrane të vendit sovran. Ne, për shembull, nuk kemi dalë prej tavolinës dialogut, kur Vulin ka shku në Moskë, ka ble sistem raketor, edhe prej Moskë na ka kërcnu. Ka thonë me këto raketa unë muj ahi bashkujdush për rreth. Edhe na nuk kemi qu pej tavoline, nuk kemi bona i problem, është e pa kuptim tani, mi thonë Kosovës ti po rrezikon çfarë do procesi. Po, e vërtet është kjo, po pikërisht kanë dalë edhe këto temat të cilat kanë bojnë për korrigjime, për arsye se Bashkimi Evropian ka dalë jashta temës së dialogut dhe ju ka dhënë përparësi shumë Serbisë në rrugën ne kemi respekt për BE-n, edhe kemi respekt për vendet e BE-s, edhe për Amerikën. Por ne e dim që nuk i nevojitem askujt pa zot. Imagjinoni, për shembull, një krizë në ndonjë vend caktuar, një valë të refugjatëve, Kosova s'ka ushtri, është vakum. Kosova duhet mu bo antare Interpolit, Kosova duhet mu bo antare Europolit, Kosova duhet ketë ushtrinë e vetë, duhet ta ketë përmbyllne sistemin e sigurisë, duhet jetë e aftë, ta zotron veten, në partneritet me KFOR-in, që ne kërkoj mision preshën KFOR-it NATO-s, po duhet jetë aftë po ashtu të ndihmon vendet e rajonit në kriza, në rreziqe që mund t'i kanosën rajonit tonë. Nuk bëhet ushtria jonë me luftu kundër Serbisë, le ta haron dikush, nuk e kemi atë qëllim, edhe nuk kem pse me luftu kundër askujt, ne po kërkojmë paqe, edhe unë po propozoj marrëveshje të paqes mes dy vende, po ushtria e Kosovës bëhet me përmbyll sistemin e sigurisë, institucionet e sigurisë, cilat i kemi me nevojë, po dhe kemi drejt. Pra ne po realizojmë drejt kushtetuese. As nuk ka kriju ndonjëherë përshtypja zoti kryeministër, sidomos edhe kur i keni reaguar zonës Mogherini në Bruksel, se ekziston një bindje që BE-ja ka njerë e dëshiron pazotësinë tonë, në kuptimin që disa institucione mos janë pjesë e institucione ndërkombëtare, që Europoli, Interpoli, UNESCO, pastaj mos njohja 5 vendeve, mos respektimi i kohës për të bërë ushtrinë, për arsye se ka 3 vite që është në tavolinë çështja e ushtrisë. Megjithatë, këto janë një mospërfillje ndaj zotësisë tonë. Siç mendoj që Mogherini është një, po them ashtu, një politikane tani e BE-sh, po që vërtet ka ndjenjë ndaj Ballkanit, mundohet me bëta punë të mira. Mi po vetë konstelacionet që janë kriju me na BE-sh lidhur me Ballkanin në bukur zbeta. Edhe unë kam pas përshtypjen që ajo nuk e kupton esencën e asaj në për çka po kalojmë ne. E vetë një mënyrë, si tash Mogherini është para fundit mandatit vet, ajo në mars e dorëzon detyrën se në BE kanë zgjedhjet. Duhet ne t'i kryjmë punë tona shtëpisë më shumë. Pra do të jemi më të vendosur për vetveten. Për shembull, unë kam qenë i shokuar ku më ka thënë ajo në takime dhe e kam përsërit disa herë, jo ma vit një herë i kam thënë ta Kosovës vend. Imagjinoni me ton, edhe jam kritikuar pastaj për disave se pse kam reaguar, po është e pamundshme me duru një gjatë tillë. Ne kemi asociim stabilizim kontrat me BE-n. Unë mendoj që në BE-s megjithatë kemi rrimi çudo porosi më të mira të plot të kryeqytetit, të Berlinit, të Parisit, të Amsterdami,
të plot tjera, të Roma për Kosovën, të Vjena, edhe shpresoj të Varshava, besa tash me Poloninë i kemi përmirësu. Unë besoj që duhet të arrujmë një komunikim me BE-n të marrim liberalizimin. Liberalizimi është tepër i rëndësishëm, edhe duhet bëjmë kujdes gjithë. Hyre një temë, që i kam 2-3 pyetje, po mundohem me i përmbledh. Kur prisnin që çështja vizave të shërtohet nga Këshilli i Ministrave? Dhe sa janë gjashtet që hesja vizave për kosovarët të marrin dritën jeshile? Tani është një trialog quhet, janë 3 insiane, është komisioni dhe parlamenti, këto dyja janë po. Ta shto dyja komunikojnë me Këshillin e Ministrave. Të thotë 2 me 1 jemi veç. Të vëne kemi krye ndryshë thonë 2/3, por me gjithate Këshilli i Ministrave është proces më i vështirë. Unë besoj shumë që vendimin mund të marrim këtë vetë. Pra unë i kom siguru plot ministra të rendit, plot qeveri, prej Kosovës nuk do të merrni as refugjat, as krim. Prej Kosovës mund të merrni veç shkëmbim, veç partneritet, veç qytetarët lirë që lëvizin. E u mendoj që jemi në drejtim të mirë. Disa opozicione që kom bajt në tema të caktume, mi kanë bo domiq në përbeje besoj. Jënë disa opozicione që s'po du me i referu gjithave, po mendoj që na i kanë bo domiq në përvenet bejes. Qoftë sa i përket rend dhe ligjit, qoftë pozicione parimore në marrëdhënie të caktume, bilaterale ose multilaterale, qoftë një farë insistimi që Kosova me u konsolidu mana vetes. Shpresoj shumë pra që do të rezulton me liberalizim, i falenderoj gjithë, mendoj që për liberalizimin bashkë gjithë jem të një muë, i kisha lutë edhe pak të LDK-ja, ata kanë marrëdhënie me IPP, edhe unë i kom do marrëdhënie, i kom vendos do të reja, sot kam prit Adenade Kodenar, kanë ardhur prej Berlinit, pra jemi duke punu, po i lus ata që kanë marrëdhënie me partitë e djathta, frat bojnë ma shumë, mund të ndihmojnë të gjithë të djathtët e rajonit, qoftë HDZ-ja, qoftë Partia Demokratike Shqiptare, kushdo që mundë të jemi në ndihmu që ta marrim liberalizimin. Mirë, kjo pyes, çështja Bllakaj, sikur ka hyrë në fjalorin e disa shteteve të BE-s, që po thonë se e rrezikojnë deklaratat e shumë njerëzve, pra dhe juja, për ish prokurori Bllakaj rrugën në Kosovës drejt heqjes së vizave. Ç'lidhje ka kjo me vizat? Jo, mendoj që nuk ka përfshi në atë agendën e BE-s, për shkak se unë kam qenë i shpejt e i sakt, i kam informu me procesin, me marrëdhëniet që ka pas zyra e kryeministit me prokurorin në rastin e fjalë. Vlerësimet e mia kanë ardhur për një prokuror që s'ka qenë më në punë, ish prokuror, për një qytetar realisht. Edhe kritika jeme ka pas bëj me faktin që ai në vend që viç unë gjykat, o shku ka pralluna për gazeta. Që nuk në rregull, domethënë, i ka ra tik ma shpinë e këtë një procesi, tronët vështirë t'i veni. Si ku ta kishu dhe në gjykat, na ishim sot duke e bisedu këtë anën politike e publike, po veç anën ligjore, që ka qenë ma mirë për Kosovë, edhe për prokurorin fjalë, edhe për sistemin tonë. Si të që tjetë, unë e menjerë kom reagu, edhe nuk menoj që jo kriju qajdam. E që kjo ka qenë nervoza jeme realisht, pse kom reagu. Në disa e mënu me e spjegu këta, se pas na unë diçka me më shef, o bura, nëse është për luft, jo me më shef, po mi kanë qitë mitë në ledin, drejtësia, menshme drejtësia, huj, nuk o metë kush pa shpur dhe rolin tame, drejtën teme, ato kush jem kone, kush o konë duka gjinin luft. Edhe nuk besoj që ka zonë ma të shpurne, dhe në fund. Po qëllimi ishte vetëm mos ta dëmtoj një proces stil. Unë besoj që BE-ja e ka konstatu, se na kemi një dialog përhershëm në rend dhe ligj. Natalia është në tavolinë, Grego është në tavolinë, Gdelavie, Eulikshi ka qenë gjithkohë në tavolinë, e ka vërtetuar që na kemi një dialog përhershëm me ndërtu rend dhe ligj. Është ministri i drejtësisë Tahiri, janë këtë shefat e institucioneve të rend dhe të ligjit në tavolinë, e u mendoj që BE-ja ka kuptuar që na po punojmë substancialisht për rend dhe ligj. Zoti Haradinaj, temat e cilat realisht nuk janë, në duket parë nuk bëjmë pjesë në mirëqenien e qytetarit, megjithatë ne u dashti kapim, por motmoti i qeverisë Haradinaj është tema për mu e rëndësishme dhe për qytetarët realisht. Cili është bilanci i një vitit qeverisje, zoti Haradinaj? Ju doli me vështirë se sa e keni menduar qeverisjen? Që batan, unë kërë kom hapë vitin qeverisës, e kom hapë me energjinë, ju kujtohet. E vërtet është një vjetë pas, dita e njerit eskavator, 24 orëshi, ka qenë 500.000 euro humbje për Kosovë, në atë kohë. Në atë kohë më kanë kritiku që e ndonë 2 milion, 20 e sa, për banorët mu që vendosë, për me mujtë na me nxjerë qëmër, me prodhu energji dhe e tash u bon një vetë s'ka rritje të çmimit rrymës. Po e hargjojmë këtë rrymë, është e Kosovë, se prodhu me për njerëzve në kek,
pagat për japim njerëzve tonë, paret po gjenerohen këto, pra i bjen me një farë matematike thjesht deri 1 milion ditë bilanci pozitiv. Vendimet këtilla, ti karakteri, për me nxit eqen ekonomike ka të shumta. Ka enorm vendimet tilla, shumica e tyre janë dedikuar ekonomisë. Tani, unë e di që edhe opozita do të me kritikun diçka dhe në rastet caktuar vojnë janë vendime pa kalkulume. E vërteta është që për do logjika, këto janë revolucion. Për shembull, shihni, unë e kam marrë ligjin e Prishtinës e kam kry. Unë e kam marrë pallatin e Rinis që kam bet në mshirë, domethënë e dini Diegun, janë kthy parat e BE-s. Para do dite u festu se mur komuna, tani ka pronar, tani mund të hynë në marrëdhënie kontraktuale për pallatin e Rinis, pa është ekonomi, është një lloj fabrike pallati e Rinis. Këtë punë që i kemë bo, zonat industriale, parku inovativ i biznesit Gjerman, po ndodh, zona industriale amerikane në Gjakov, do të ndodh. E pra kemi hyrë në procese që janë bukur serioze në vend. E vërteta është që unë shpejkom ato mundësit më të maja me i shpjegu çka po vojnë, po shumica e punëve tona janë direkt lidhura me rritjen ekonomike të vendit. Por zakonisht kur ka një koalicion çfarë është ky, në secilin vend janë të vështira vendimet. Çfarë janë raportet me partnerët? Me kë merrni vesh me lehtë e me kë me vështirë? Në çdo temë ka do vështirësi. Për shembull tani kemi kryer ligjin për pagat, nuk ka qenë lehtë. Nuk ka pas Kosova, do thotë për që ekziston në vendin ynë, pas luftës në kohë të Jugosllavisë nështë ka pas, nuk ka pas ligj për pagat, ligj për zyrtarët publik, ligj për administratën. Pra hera parë që e kemë bërë, nuk ka qenë aq e thjeshtë, domthonë vështirësi. Po shiqo me përgjithësitë e parë, si me zotin Veseli, me sekretar parlamentit, kryetar partie, me zotin Thaçi si president, me zotin Limaj, me zotin Paçolli, vërtet merren vesh. Po në zbatim shpesh ka vështirësi. Mirë, po sa keni ta kërkoni votën e listës sërbe, ose sa herë kërkoni votën e listës sërbske, pa ju kushtuar me diçka? Ja, të thëmë drejtën, unë nuk kom hi në i farë praktike gjithë me dhonë diçka për votë. Na kemë bo një marrëdhënie bukurfer në fillim. Në disa temat vështira politike e të interesit nacional, jemi rada akojt me ilon anash. Mos me i përfshi në kalkulim për votë, që kom pasë edhe unë interes ashtu. Edhe i kemi ndapë. Për këto, jo. Për temat qeverisë jemi. Nëse diçka e kalon qeverisën e zakonshme, bëhet çështje për diskutim. Po nëse është qeverisja e zakonshme, nuk e negociojmë votën për ditë. Pra ne jemi partner të koalicionit qeverisë dhe vota vjen vetë. Mirë, a është përkthyer akoma marrëveshja e Kosovës së Re? E Kosovës së Re. Po. Është publiku prej ministrisë, prej Valdrinit, marrëveshja origjinale është vetëm në anglisht, ju thonë drejtën, nuk është nuk e përktheni. Origjinali është në anglisht, mundet më përkthy dhe me siguri ministria e ka këtë mundësi, por marrëveshja në origjinal vlen para një gjykate është ajo në anglisht. Kur do të plotësohet bordi i Trepçës? Është kriju një bindje se ministri ka kërkuar mu vanu votimi i statutit të Trepçës, për shkak se është negocim me sindikatat. Në fakt kjo një gabim, është dash mu krye votimi i statutit që me vazhdu, bordi ekziston, statutit duhet pastaj bordi menaxherial, menaxhmenti. Menaxhmenti nuk ka ndohur për shkak se nuk është votuar statuti në parlament fatkeqësisht. Çfarë do të bëjë qeveria me punëtorët e postës që ditë me parë përmes protestave kërkuan rroga? A keni një qendrim parasysh se një qendrim paraprak e keni pas? Ekzistojnë ndo mundësimi. Menaxhimi do të jetë me dhimbje, dhimbjet do të jenë për secilin nëse dojmë të harrojmë institucionin. Ekzistojnë disa mundësimi, jep në një shërbim shtesh këtyre postës, cilat shërbime krijojnë profit. Ekziston mundësia, pra ndonjë shërbim caktuar me dhona tyne, nga i cilat ata mundin me kriju të hyra, mundin me kriju paga dhe mundin me mbijetu dhe mundin me qenë të vetë financum. Po, a ndjeni në impresion, zoti kryeministër, nga këto kategori, nga edhe mesimdhënësit që kërkojnë gjithashtu ose paralajmërojnë protesta për rritje të pagave, dhe në njëkohësisht janë hise e madhe votuesve. Si e keni këtë ndjenjen kur do të merrni vendime e që disa pika janë të lidhura me vota? Po, nuk është as thjesht, edhe zakonisht informata nuk po bëhet saktë. Për shembull, një pjesë e mësuesve, arsimtarëve e kanë marrë informata nga vim, që gjoja nuk përfshihen me ligj korrekt. E që thëmë drejtën, një 5 milion në të ardhmen shkojnë direkt vetëm për këta, për ciklin e ulët të mesëm për paga,
nga ligji i ri i pagave, 5 milion pare, shkojnë veç të këto kategori. Që në total të një 50 milion që është 10% e pareve. Mas shumë të shkojnë për policinë, po ju siguroj që s'kem qare. Nas muj mu bo shtet nëse se vendosim rrënë dhe ligjin nivel duhur. Edhe i kemi lënë policinë shumë gjatë keq. Është tepër vështirë një vend që ka dalë pej probleme, pej tranzicionit, mos me pas polici që i ka hije, gjyqësore, prokurore, e gjyqtar, inteligencë, në ushtrin, to e bojnë shtetin. Nuk po më shtet policora, së shtarak, po shtet ku mundesh me jetu i qetë e i sigurt. Kuptohet, arshimi është prioritet, sot i kam prit, nuk është let me gjithë zhjet adekuate, nuk është let me i knash në të nëshi, po qka është me rënshi na atë bugjet që është i Kosovës, do da kalkulojmë në të mirë në gjithë realisht, gjitha kategorive. Mirë, një marrëdhënie të ftoftë keni me lidhjen demokratike të Kosovës, por e keni korrekte në distancë. Ata ju kritikojnë për qeverisje që e bën secilin në opozitë, por një marrëdhënie të ngarkuar e keni me vetëvendosin, sidomos me liderin e saj. Edhe me LDK kemi momente të rana, ko pashkove, varësisht për qasjes, po tani unë e kuptoj që opozita dhe do t'i kritikon ato veprimet qeverishe, logjikat qeverishe, kur e teprojnë në baza personale, diçka kuptohet të reagojnë. Tani të vetëvendosje, ata po kërkojnë një farë partneri për betej, pra me anë shpreje, zakonisht e targetojnë presidentin thaqe, po nëse caktume, jam unë i preferumi i tyne, unë vje keq për ta që e kanë humbë hapin, dhe unë ata kryu një shumic dhe në 30% e humbën hapin, ajo dëshmën për një mungesh të dërshipi realisht të asaj udhëheqje, e humbi edhe beshimin e një pjesët kolegëve të vetë, edhe nuk beshoj që është perspektiv logjika e politikë berës që ata po paraqesin tani. Për shembull, dhe rastin e ishim me shku me hek bërlogun, e kishin ardhë Amerikan, e Evropian, e një popull, e një rini ishin ardhë do thmi e vërtit që vetë vendosje. Në aty mbledh bërlog, krejt qaj popull, me tuje, me kvare, me krejt, me media. Nuk i bojnë derë kur një subjekti politik ashtu, aty kishte takës, PDK-s, krejt fëmija të mbledh bërlog. Ata ishin ardhë vërtit që vetë vendosje. Mjë që na ka e prekim vetë vendosin, po bërlogun vasi, si më ka u bojmë shërë, nëse dhe që kjo është shërë për ju që për ekim bërlogun, atër do të adini ko problemi juj. Aman peshen Zoti Haradinaj, jo kryeministi, po Zoti Haradinaj, se ja ka vendosur krahët vetë vendosis në kohën sa ishte në opozitë me ta. Po, shqyqo, në temave ja kom vendosë, në ashtë jo opozitës, po temave që atëre i kom brojt, e kom besu në to, dhe kur besojnë temën e i respektoj edhe kundërshtartë, nëse nuk mendojnë që unë, po a i beson temë, një fare qasje e vetë vendosis nuk t'imponon respekt. E vërtit është një farë qasje e ullët e tyre e politikë bërësh, është bukurzar me të lonë hapsirë për respekt. Një farë mënyre e qasjes tyne është s'len hapsirë, dhe më s'ki që shë respekton, se sjele atyne nuk len. Kuptohet nëse ata kujtojnë që do t'a bindin dekon që Haradinaj është ma pak patriot se ata, ose s'podi, ose që Haradinaj është vegele tha, që ta vegele ati, ata du me qërë vish pak historinë, kush o kush. Do me hanë edhe kuptojnë në këtë vend kush o kush. Unë s'jam maj zotja sot se dje, pas s'jam maj dopta sot se dje. Unë kam shku rrugës. Jo, sot je kryeministër. Jo, po unë jam kryeministër, po si njeri njëtat vlera, njëtat parime jetoj. Nuk ka ndryshu bindja jeme, logika jeme. Ajo, nuk i punoj ma shpine partnerve. I kam hënë tonëve që unë jam në koalicion me PDK-n, me Nisën, me AKR-n, nuk i punoj ma shpine. Dhe do të harrojnë që do t'i punoj ma shpine partnerve qeverishës. Nuk e përdori pushtetin për na imponim të tjerëve, punoj gjithë ditën, punoj ma shumë se tonë këta që në opozit, shumë i qaflejnë dhe në gjithë ditë garant. Unë e qohëm i graj punëve për thmit e tyre, për këtë vend, ofendive në baza personale, do se thanë, u përhapat e shumë që i kom hëndu të trena me Albine Matar, realisht unë nuk komenduna e më rej me ta, ose me njerës jaj, ma që ra fjara kështu, por, deri ku të shkojnë në kanë. Unë e ku të quna me gjithë, ka e thëmë, që ashtu ju koftë. Në popull e din që kemë ka flasë, që ashtu ju koftë. Në më dhëmë, këse të di ofendim, që të vjenë qoftë edhe... Që ashtu ju koftë, që ashtu ju koftë. Nuk kam arsye, pse jam kryetar qeverie, sot me u shkujt e me më shka rrugësa. Nuk im ka vërën e punë flesht, kryetar qeverie, nuk o punë e flesht. Kemi organizu zgjede, ndalë njës kanë votu,
kanë votu parlamenti, nëse që kjo ka marrë me vo, okej, që me vote, që po vojmë tjetër. Të tëtë, qashtu ju koftë, për i me qashtu ju koftë, edhe qashtu kam ju konë, kush qetet njerëzishëm, me respekt, di me respektu, se jem lenë familje që respektan, kush o vendan, kush di mu sjell, qashtu ju koftë të njetën. Mirë, LDK-ja, kjo pyetja fundit, pra sy se po kalojnë një orë, LDK-ja, vetëvendosja, po edhe PSD-ja, po kërkojnë zgjedhje. A jeni të gatshëm për zgjedhje, para se ta kryeni mandatin, nëse ato thirren dhe nëse humni votën që është 61? Që, nëse një mot që janë ka sukses, unë s'kam qka flash. Unë respektoj është parlament. Në atë moment që i kanë 61 vota, më votojnë, kuptohet që jam zgjedhje. Dere që nuk i kanë, dhe ti bojnë njëherë, mos flasin shumë, se vishë të i folë, po bojnë orë, ja kanë njështë mas 1 muj, mas 3 muj, mas 6 muj. Nëse i kanë votat, s'ka nevoj me folë, ta krynë punën e vetë, unë ja u respektoj. Po, diçka du më të regu për aleancën. Mos mashtrohen, për ishtu në luftimeve që për i bojnë kafi qa u këta. Edhe po kujtojnë që janë 6% tonë. Na jemi bukur punëtor, sistematik jem. Po ju ma një shambull, bali ma rejmin. Ditë të natë, pej me në gjegjit punan, nëso a rej. Pople e qmanë, pople e shetë që ka punan. Smaj Latifin njajt, Ardian Gjinin njajt, Gjafer Gashin njajt, këtar tjerë që i kemi Zenun e Lezhin, profesorin e respektu njajt, nuk po flasë për të qanas, për ju ne ka respekto. Jemi në punë këtë ku jemi të i punu, për temat të i veni, ka plët kategorit të i veni që e din që ka povojmë, nëse i mashtrojnë që do rezultate ka fiqa, le të vazhdojnë me to. Mirë, Zoti Ramush Haradinaj, kryeministri i vendit, faleminderit që ishit në zonën B, faleminderit që hapët javën me gjithë këto tema. Batona, është e vërtet që ju po e këshilloni thashin për korrigjim të kufive? Nëse ma bon pyetje, unë kam një qëndrim për cilin unë edhe ju dallohemi, por është mirë që jam në këtë pozicion që ma bon një pyetjen. Nuk e këshilloj askën, por qëndrimi im është ai që e kom bo publik, Zoti Haradinaj, kjo nuk do të thotë që unë e ti pajtohem në gjitha gjëra. Faleminderit shumë. Faleminderit.